Brenda 7 vjetëve u prek 2 herë nga kanceri i gjirit. Por Gjevahire Krasniqin pohon se kjo përvoje bëri edhe më të fort në luftën kundër kësaj smundjeje të rëndë. Vetë se pranon se neglizhenca për të bërë një kontroll rutinore i kushtoi me një zbulim të vonshëm të sëmundjes. Diagnostifikimi i hershëm ndihmon shumë. Unë fatmirësisht, edhe pse kom pas një shkallë shumë të madhe, kom pas fat. E pikrisht për muajin tetor që ka qëllimin e ndërgjegjësimit për kancerin e gjirit, kjo ka një apel për gratë dhe institucionet gjetëse. Të shkojnë në kontrolla para kohë. E dyta kishte me qenën vigjilenca e mjekve, diagnostifikimi i duhur, dhe treta kishte me qenën që në qovë se diagnostifikohesh atëherë me pasën financa shtetërore. Derisa rritja vetësimit nga gratë lidhur me këtë sëmundje është më e mirë krahasuar me vitet e kaluara. Vitin e kaluar në total kanë qenë diku afër 1600 raste të reja dhe afër 390 nëse zgaboj me kancer gjiri. Këtë vit deri tash në fund të shtatorit 1000 raste të reja dhe rreth 280, më thonë, raste me kancer gjiri. Ndërkaq, në muajin rozë, shërbimet e mamografisë do të ofrohen pa pagesë për gjitha gratë prishtinase në qendrën kryesore të mjekësisë familjare në kryeqytet. Prej 4-50 një herë në 2 vite, ma në bëj 50 deri në 60, është rreziku më i madh i karcinomës, atëherë preferohet më bën çdo vit. Mirë po, për profesionistët e kësaj lomie, sfidë mbetë diagnostifikimi i hershëm i kancerit, derisa ankohen se mungojnë mamografët në mjekësinë parsore dhe atë të skriningut.